Direktor, i ndërtimtaris, kishtë dash t'i testoje një tre punëtor dhe vetë, kishtë pa t'u punue, edhe thot, dëshkoj t'i këshyri, thot, shka është halë i tyne. Për mes kësaj, na du t'a vërem, vetën tonë këjemi, për mes t'i shembuli. Ku shkon të i pari, thot, a i për mërke që kichin, edhe për i mshej ke gurve, edhe qysh për dheke ato pëthejshin, qysh për dheke ato pëthejshin. Se kish gajle formën ku pim shojke tek. Tha, qka je tha tu punu? Ata nuk për njove që kjo është drejtori, kryesori asaj. Punëtërie, ndërtimtarie. Tha, më ka thonë, tha, drejtori, shefi, si dushtu. Tha, gur me bue. Me bo gur. E tha, më janë që atë mund të bue. A më absolut a i speqan kokën, a janë të mira, jo. E veç më shonë që keqë dhe graj. Mirë. As kisë për të regonë se kush është. Ku shkon të i dyti, a i po i thejke gurtë, po pi thejke me mjeshtri, po i ke folën të bukur, e kish dertë atë punën e vetë me dalë e bukur aja. Tha, qka e të i bo? Tha, jam ta të i thy gurtë. Po tha, a i qjetëri për thejke gurtë. Po më tha, unë tha, e du punën teme edhe bëj me mjeshtri. Ky diti. Po ky treti, ku shkon të i treti, a i përvesh që pithajke, përvesh që mjeshtrish për nëzër ke gurin, a i edhe mjeshtrish kishë fillu me i nu një ka një. Tha, shka është halujet kështu? Tha, mu tha, drejtori tha, më ka thonë, tha, me bogur. Tha, unë tha, përvesh që i bëj, tha, përvesh që i zgjedh bukur, tha, unë tha, dhe i venoj bukur. A të tret e kam pas një komandë. Të tret e kam pas komandën prej shefit, prej drejtorit, me bogur. Që që i pari që ka bu? I pari e ka për derdin vetë me jetë sahati. Sahati me jetë, e në fundit me shku shpët vetë. A i dyti, pak maj madhë, këj mjeshtri në vetë dërë me kalëzu. I treti edhe maj madhë, a i tha, kër e veti, pse tha kështu? Tha unë tha, du tha ta frona, tha ka zote, tha me këtë punën teme. Du ta frona ka zote me këtë punën. Dhe unë këtë tash edhe ma lartë. E i pari për vetë se robë, sklavë. E qënë fjallën e ati që është ma lartë në vendin e vetë. Nuk menon për matanina hiqë. E the në gurë më bëtisë, më ka thonë me thujë dhe s'ka. I dyti, e qënë në vend, por dhe ma tje për ishtanë, kurse i treti, ta manë në vendin e vetë, e që besime jo neve këtu në thotë me shkuve. Te e treta, jo te pare jo, asë të dyta jo, te e treta. Përveç që të të përmë gati, përveç që të të zbukurojnë, ne du dhe të i radhisim ato, se jeta në shkonë, nëse e qojmë lëmsh, lëmsh ka më bo. Nëse e qojmë mirë, ka më konë mirë. Nëse e qojmë edhe e ndërtojmë, aja ka me metë ndërtesë. Kur kush ka me mujtë me në arëzun e vata.